Lëvizja madhe në Policinë e Shtetit largohet drejtori rëndësishëm. Ditën e sotme është liruar nga detyra Gjevalin Loka, drejtori I Sigurisë Publike në Policinë e Shtetit. Pas largimit nga posti, Loka pritet caktohet në një tjetër detyrë, ndërsa ende nuk dihet zëvendësuesi I tij. Gjevalin Loka mbante këtë detyrë prej 15 shkurtit të vitit 2018, ndërsa më herët ka mbajtur edhe disa pozicione të tjera drejtuese, I fundit drejtori DVP Shkodër. Ky vendim vjen pas masakrës në Velipoj ku vran 4 shtetas dhe u plagosën dy të tjerë ndërsa ngjarja e cila zgjoi reagimin e kryeministrit Rama dhe policisë së shtetit të cilët premtuan ndryshime në strukturë. Si duket largimi I drejtorit Loka është koka e parë e këtij reformimi në policinë e shtetit.